Mirëdita të gjithëve. Atëherë në seancën e sotme publike kemi vetëm një çështje në rinjë ditës që ka të bëjë me dhënien e mandatit deputetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë të kandidatit të listës shumëmrorë të Partisë Socialiste për qarkun Tiranë. Atëherë japim fjalën sekretarit për të relatuar mbi projekt vendimin. Vendi i Shqipërisë ka njoftuar Komisionin Gjinor të zgjedhje për krimin e vakancës në Kuvend për shkak të urrëties zotit Alçin Vllako, i zgjedhur deputet i zonës zgjedhore qarkut Tiranë propozuar nga Partia Socialiste. Partia Socialiste është i zgjuar si subjekt zgjedhor për zgjedhjet për kuvendin e datës 25 prill 2021 me vendim të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve numër 69 datë 15/2/2021. Komisioni Rregullator me vendim numër 21 ka shpallur rezultatin përmbytar të zgjedhjeve për kuvend të datës 25 prill 2021. Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve nëpërmjet vendimit 409 datë 23/6/2021 ka miratuar shpërndarjen e mandateve midis subjekteve zgjedhore për saktimi kandidatit fitues si dhe renditin e kandidatve të cilët nuk kanë fituar mandat në bazë të numrit të votave para pëlqyese. Nga lista e Partisë Socialiste, zoti Alçin Vllako është me numrin 19, ndërsa si pas këtij vendimi, me numrin 19 është zoti Paneli Majko, pas numrit 18. Referuar në 19 ligjit të dekriminalizimit, verifikimi dhe vetë deklarimi i kushtet dhëna me këtë ligj bëhet për çdo kandidat të listës shumëmrore për zgjedhje parëndëse për kuvend i cili i takon të marrë mandatin e deputetit. Kandidati për deputet ka plotësuar formularin dhe ka depozituar në Komisionin Gjinor të Formularëve të Deklarimit, ku rezulton se nuk ka deklaruar asnjë dhënë që ka të bëjë me ligjin për ndalimin të ligjit nr. 138. Komisioni që të zhvillohet ka kërkuar informacion nga zyrat gjendje civile dhe zyrat gjendje gjyqësore, kur në përgjigje kërkesës sonë, detyria e përgjigjes me gjendje civile ende nuk ka kthyer përgjigje, ndërsa detyria e përgjigjes me buxheve ka dërguar verifikimin e gjendje gjyqësore, ku rezulton se kandidati për deputet zoti Paneli Majko nuk rezulton të jetë regjistruar në regjistër si vendim të formës të dënimit vendim penal të formës prerë, pa rezultoni pa dënuar. Pas verifikimit të kryera, referuar pikës 2 të nenit 5 të vendimit në 17 vitit 2016 të kuvendit të Shqipërisë, kandidati për deputet, zoti Paneli Majko, nuk përbën kush për mosjedhjen e tij në funksionin e deputetit. Për sa më sipër, mandatin në prer i zotit Alçin Vllako, i përket kandidati vijues të listës shumëmrorë të Partisë Socialiste të zonës zgjedhore Qarku Tiranë, i renditur me numër 19, zotit Paneli Majko. Bashkëpunim kemi për vendimin për shqiptim e miratim. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Atëherë, bazuar në sa ju relatuat si dhe neni 19.1 shkronja i dhe në pika 2, neni 163.7, neni 164.2 të Kodit Zgjedhor të Republikës Shqipërisë, dhe neni 11 të ligjin 138/2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike, si dhe kreon 5 të vendimin nr. 17/2016 të Kuvendit të Shqipërisë, vendos dhënien e mandatit deputetit Kuvendit të Republikës Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumëmrorë të Partisë Socialiste Shqipërisë në zonën zgjedhore Qarku Tiranë, zotit Paneli Sotir Majko. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve brenda 30 ditëve nga hyrja në fuqi e këtij vendimi dhe ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.